Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Sot në Shqipëri është ditë zie kombëtare në ndërim të ish presidentit Bujarin Shani. Ai ndroi jetë pak ditë më parë në Gjermani pas një sëmundje të rëndë. Në të gjitha institucionet shtetërore dhe publike ulet flamuri kombëtar në gjysmë shtizë. Ceremonia zyrtare omazheve organizohet nga ora 10 deri në orën 12 në mjedisit e institucionit të presidencës. Shpenzimet e varrimit dhe të ceremonialit përballohen nga buxheti miratuar për kryeministrin për vitin 2022. Ish presidenti 6 i Republikës së Shqipërisë postkomuniste Bujarin Shani ndroi jetë 3 ditë më parë, pasi për javësh ishte i shtruar në një spital në Gjermani dhe kaloi në vdekje klinike pa mundësi rikthimi. Situata shëndetësore i shkreut të shtetit u rëndua pas infektimit të tij me COVID-19 2 muaj më parë. Bujarin Shani lindi më 29 shtator 1966 dhe mandatin presidencial e mori në 24 korrik 2012 dhe përmbylli më 24 korrik 2017, ndërsa bëhet presidenti më i ri në moshë që ka ndruar jetë në Shqipëri. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Mbyllen punimet e fazës së gërmimit dhe të mbushjes në kantierin e rrugës Palas-Dërmi. Lajmin e ka bërë me dije kryeministri Edi Rama në një postim në rrjetet sociale, i cili shkruan se në përfundim ky aks do të lidhë dalin në tunelit të Llogaras me Dërmiun, duke reduktuar trafikun dhe zhvilluar turizmin bregdetar. Puna për ndërtimin e tunelit të Llogaras nisi në nëntor të vitit kaluar, ku kreu i qeverisë së bashku me ministrin e infrastrukturës Belinda Balluku njoftuan se ky tunel parashikon të lidhë në 7 minuta Orikumin dhe Palasën, si do të sjellë të ardhurat dhe rritjet e turizmit. Tuneli është parashikuar të jetë 6 kilometra i gjatë me një kosto rreth 140 milion euro. Rajoni. Nuk ka kushte për vizitën time në Francë, tha presidenti bullgar Rumen Radev. Nuk ka përparim në çështjet e hapura në mes Sofijës dhe Shkupit, kështu që nuk ka kushte për vizitën time në Paris, ndërsa presidenti Macron dëshiron të shoh rezultate reale, vlerësoi angazhimin dhe përpjekjet e partnerëve tanë europian, tha kreu i shtetit bullgar. Për fjalët e kryeministrit bullgar Kiril Petkov, se të gjitha çështjet do të kalojnë në Kuvendin Popullor, Radev tha, opsioni i fundit çdo herë është populli. Opozita në Kosovë denoncon keqpërdorimin e 1.1 milion eurove, ku të përfshirë sipas saj janë dy ministrat e qeverisë Kurti, Donika Gërvalla dhe Fikrim Damka. Përmes një konference për media, deputetja Ariana Musliu Shoshi dhe avokati Faton Fetahu ka hedhur dyshime për abuzime përmes të cilës është mundësuar keqpërdorimi i rreth 1.1 milion eurove të taksa paguesve të Kosovës. Fjala është për një memorandum bashkëpunimi në mes të Ministrisë së Zhvillimit Rajonal dhe Karitasit Visran, në bazë të së cilës buxheti i Republikës së Kosovës shpenzohet kundërleshëm në shumë prej 1.040.000 euro. Deputetja Partisë Demokratike të Kosovës ka thënë se dyshimet rreth kësaj marrëveshje janë edhe të karakterit institucional dhe të karakterit financiar, rreth asaj se çfarë janë shpenzuar ato mjete. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.